Zotëria Redinaj, sa do të jetë koeficienti nëse ju e merrni qeverinë? Shiqoni, minimumi është 150, po nuk uzoj munar atë, besoni. Edhe me këte që është shtu e vlera e 1.5, frap minimumi e 150, po uzoj munar atë. A i du të këmë veprim fillestar, po du të me shku e gradual me targetu që më shumë vetë pak në 1.000 erë në Kosovë, po ndryshë do t'i humbim profesionistët, të gjithë do t'i humbim. Po të dy regjia. Po sikoj që është normal me shëndrru si më dhon rritjen e pagave në një ankant publik, ka ti tash ku tri parti të opozitare shtyhen kush po jap fimin më të nol. Po mendoj që si më dhon, unë mendoj që opozita do të mëshim pak më konservative në si premtime, sepse po shëndrrohet kanë njerë këtë temë në showbiz tani. Tash dela ka 150. Çaj metet PDK-s tash më thon. 165, që e me dhe ta LDK-s me thonë, 185. Njëra të shku në një ankant publik, ku të gjithë në një farforme, të gjithë në një farforme, po të ndojmë me kopë votusin për me kësa joshje. Unë mendoj që të me konë shumë, në qofë se kjo është pjesë e një strategjie gjëhën, të zhvillimore, dhe ka shpjegim si e ndërlidhën me strategji gjëhën zhvillimore, ka kuptim. Për dyshë është e pa kuptim nëse opozita ta që njësë me luftën e sojnë me shifra. Unë e ka fillu ka një kohë. Edhe unë e i kësha sugjeru opozitës, mësë me hinë kësi diskutimi, mund me hinë në diskutim zhvillimore, ku pjesë të tëre është edhe sa rritën pagat. Po jo të vequme, sepse kjo për e përshtypjen shumë të keqe, Ermal. Për e përshtypjen që, si me thonë, këta së ditën sa duhet përmi e pësetarve, edhe opozita është në fushat, që na për e për njësmin pak më të nartë, mësë për mundëm na mi binë me shpinë më të nartë. Dhe tani t'ju shty 3, 4 parti, 5, hajte po jime dhe na këto tash, për që e zëmë ka një dëshirë. Jo, ti zgaran për zjedhe. Po vjede, po, për shprejnë thash, ka një dëshirë. A, ka dëshirë, po, 1500. Për i thëjmë opozitës, ase jo t'ja sështë, 210 jo pak, 200 du t'me komë, për shumë, këtë kuptim. Qka për bojmë na? Për shëndrojmë këtë tonë një farë shumë bizin, një farë gare, anë kondi, e cila më fundë për me edhe pak kuptim. Dhe unë e kësha lutë opozitën mësë me hi. Me hi në projekt zhvillimor, ku pjesa e pagave është pjesë e projekti zhvillimor dhe e ka shpjegimin e duhet. Zërë e rëdhine. Kjo vrejtja e ashtritit që dronë një aspekt, pra nuk o se nuk du një kuptu, nuk burojnë ta numrat, thjesht vetëm se nuk përdojnë pashtot. Je, ka parasysh, nuk përdojnë, nuk përdojnë as dëshiren as numrat. Ne kemë bo kalkulimet e sakta, s'ka nën kuptanë. Pra sa shtohet për bugjetin e Kosovës rritja e pagave e këtijë, për shemë, jo si kusë edhini, unë e këm një kolegë që është shumë konservativ në bugjet, a kishatrin, ka qenë ministrë e financave, e ka fërqirë bugjetin. Ska pos, pak bugjet, ka pos, e kërë ministrë e financave. Ta shumë dhe gjova, jo e krytë, e kom Fatmir Gashin, e PES, ka marrë PES në vazhdimësie, në artimin e bugjetit, në planifikime, ka punu në sektor privat. Ne kemë kalkulue, seriosisht, po flasë dhe manë e menta, aset, nëse kursim paga, jem ka i humbim edhe profesionistët ma, jo të pa punt. Plotësish pajtorë, plotësish pajtorë. Nuk është qëllimi, ju lutë, nuk është qëllimi besoni vetëm, hadhe të i thujmë do numra. Qëllimi është, a guxujmë nëjëherë, a guxujmë nëjëherë, mi thonë stop, trendit largimin njëshve. A dojmë u pajtu, që edhe ta që lindin sot, me qenë mërgjimtarë. Po veç, se me thonë kjo zotë e arje, nuk mi aftam ish paga këtu. Këtu është ish dashme për një përshkim shumë ma i gjonë. Edhe që ka investohet në pika tjera, edhe që ajo në politika tjera. Që atë kuptim, po e thëmën e mos me ndasit veçanë, se pas taj pu t'inglonë, si kur me qenë një gardë, një ankanë publik, kush për jepë ma shumë. Ne fillum diskutimin sot me temen, se ashtu në vim punu, tema e pagave përshka këtë lajmet që ndodhi sot, që nuk është e unë shpeshoj ta komunësin me elaboru dhe temat tjera dhe si do të vim të zhvillimi e ekonomikë se e kom. Ideja është që mund t'i elaborujmë të gjitha temat. Foto 2 është qështja të cilën e kërkova për me e diskutu. Sot e keni bën një status për antarësimin direkt të Kosovës në NATO. Si e shini, zotëria Radinaj, këtë qështje që mund Kosova ta antarësohet direkt në NATO? Shpari, Kosova ka një situatë shumë specifike, sa i përket e ushtrisë vetë. Për shemëm, cilë do vend të rajonit, mene nuk për e marim Shqiprinë, që e Maqedoninë. Maqedonia ju kujtohet ka të shëgu ushtrinë e vetë prej ishë Gustavisë, kur është nda. Në fjellinja ka nefë një kusht atje me i hek do tenka, me i smuntu. Ka pas dhe me i majtë një 13, se ka qenë ushtri e lindjes.